Gati 2 vite pas ditës kur trokitin në dyert e SPAK dhe kallzoi penalisht aferën e inceneratorit të Tiranës, deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi, gjithishkallët e këtij institucioni për të dhënë shpjegime për këtë çështje. Thirrja e saj në SPAK erdhi pak ditë pas publikimit të disa pamjeve filmike, ku sipas zonjës Kryemadhi në shkelje të kontratës, mbetjet groposen dhe nuk diferencohen apo incenerohen. Bas kontratës, vend depozitimi i vjetër i Sharës, pra skena e krimit që të gjithë qytetarët shqiptarë njohin si vendi ku ka vdekur Ardit Gjoklaj, duhet ishte mbyllur brenda 22 muajve, ndërkohë që në fillim të nëndorit ajo është rihapur përsëri duke depozituar mbetjet. Dhe për të vazhduar pastaj me procesin dhe mashtrimin dhe gënjeshtrën që është bërë në komisionin hetimor nga kryeministri Edi Rama apo qoftë nga kryetari i bashkisë Erjon Veliaj, në rastin që aty mbetjet diferencohen, përpunohen, riciklohen. Ligjvënësja paralajmëroi se ka në dispozicion dokumenta të tjera kompromentuese në lidhje me këtë çështje, të cilat do t'ja vënë në dispozicion SPAK dhe bëri thirrje që të ndalen pagesat pasi në këtë mënyrë si pasaj qytetarët po grabiten. Prisni se ka etapa të tjera, sigurisht që ka dokumenta të tjera, ka fakte të tjera, të cilat në që nga 2017 dhe deri më sot, arroganca ka bërë që të bëjnë gabime. Por a ka besim Monika Kryemadhi që afera inceneratorëve do zbardhet? U me thënë drejtë kam besim vetëm në Zot. Tashi, kjo punë kshu ka ngelë, ndorë Zotit. Për inceneratorët e Elbasanit dhe Firit, SPAK ka përfunduar hetime dhe dorëzuar në gjykat dosjet penale, ndaj të paktën 30 të pandehurve, përfshirë ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka dhe ish-deputetin socialist Alqi Blako. Prokuroria posaçme ndërkohë po heton rolin e ish-zëvendës kryeministit Arben Ahmetaj në këtë afer bazuar në të dhënat e siguruara nga akt ekspertimi i kompjuterit të biznesmenit në kërkim Klodian Zoto, procedurë e cila ka përfunduar nëntorin e 2022-shit, fakt që u konfirmua nga kreu i SPAK gjatë një takimi informal me gazetarët.